në mes të neve përfaqësuesve të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vendosje. Në anën tonë isha unë dhe presidentja Vjosa Osmani Sadriu. Takuam me kryetarin e Lëvizjes Vendosje, zotin Kurti dhe Hekuran Murati. Është takimi i parë, me njëherë pas certifikimit të rezultatit zgjedhor nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Folëm për stabilitetin e domosdoshëm institucional në Republikën e Kosovës dhe shmangjen e domosdoshme të zgjedhjeve të ardhshme të katërtat me radhë në më pak se një vit e gjysmë. Në këtë frymë u angazhuam për diskutime rreth parimeve thelbësore rreth së cilave duhet zhvillojmë këto diskutime, vlerave dhe ideve pashtu programor rreth së cilave dy palët kanë interes. Dhe në këtë fazë u dakurduam të vazhdojmë tutje me komunikim si formë e vetme e mundësisë së shmangjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në vendin tonë, pra edhe njerë po them të katërtat me radhë. Për çfarë arsye ishte Vjosa Osmani me juve, në çfarë cilësie? Ishte bartse e listës së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Presidentja ka zyrët e LDK-s, edhe ai të gatshëm me bani president konsensual për me të realizonin Osmani nga bara. Ne diskutuam për parimet rreth së cilave duhet të akordohemi. Dhe këto parime për ne, për LDK-n, janë të qarta. Ato kërkojnë jo vetëm stabilitet institucional që nga tash, për një kohë të gjatë dhe të qëndrueshme, pra për të shmangur zgjedhjet, por dhe kërkojnë të domosdoshmën, balancën demokratike, në cilën balancë gjitha palët kontribuojnë me vetdijet plot për të ofruar vendit institucione qëndrueshme, jo vetëm kontrolluese ndaj njëra tjetrës, por kontribuese ndaj një vlere të përbashkët që mund ta kemi. Po në të kushte për bashkëpunim me Lëvizjen Vendosje dhe nëse po të që ato konkretisht dhe po si tek edhe jo, a do të ketë sa Osmani sërish kandidate për Lidhjen Demokratike të Kosovës për president. Ne po flasim në këtë fazë për parimet dhe vlerat për të cilave duhet diskutojmë dhe të vazhdojmë diskutime tutje në këtë fazë. Di që keni interese për të marrë vesh detajet cilat ne ende si kemi definuar. Nuk kemi arritur të flasim as për emrat përveçshëm, por të flasim për procesin dhe dakordimin që pas diskutimeve të takimit të parë, sepse ishte vetëm takimi i parë, të vazhdojmë dhe tutje të përpiqemi që i marrëveshje. Tani, siç e dini, kur dy palë ulen, dallimet e mëdha vlerore, programore, edhe mbi mënyrën e organizimit të vetë institucioneve, duhet të reduktohen në mënyrë që të ketë një marrëveshje të tillë. Në këtë takimin e parë, a është pajtu Kurti me 3 parimet që i ka vendosur LDK-ja apo do të vazhdohet përsëri në takimin e dytë të flitet për këto parime? Nëse vetë është pajtuar, atëherë çka pritni me bisedu tutje në takimin? Po bëjmë përpjekje të definojmë këto parime, ende nuk i kemi definuara, po të kishim definuara do të dilni me komunikim të tillë, se tani po flasim për parime të dakorduara, po punojmë në një takim të vetëm. Ishte pa mjaftueshme të trajtojmë gjitha çështjet, por ishte një hap i mirë, i mbarë drejt hapjes kapitujve të tjerë takuese diskutues në ditën e vijim. Ju kujtoj edhe një herë, i kemi 30 ditë kohë për thirrjen e seancës së Kuvendit të Republikës dhe më pas i kemi edhe 60 ditë kohë për zgjedhjen e presidentit, por e rëndësishme është që po flasim para se të mirren ose të nisen hapat të njëanshëm të formimit të institucioneve dhe kjo më jep shpresë. Zoti ja vetë sa votat të grupit parlamentar të LDK-s keni në kuvend për çfarë do lloj marrëveshje qoftë për bashkëqendrisje qoftë për marrëveshje në cilën LDK-ja nuk ndihet e përfaqësuar ose nuk ndihen që vlerat e saj po tregon s'kemi asnjë vot, as votën time. Pra për një marrëveshje të mirë për Republikën e Kosovës edhe për stabilitetin institucional dhe për shmangjen e zgjedhjeve, LDK-ja flet si tërësi unike. Pyetja është për disa deputet të LDK-s që nuk vinë në mbledhjet e kryesisë, zoti Abdiçiku, ai keni votat e tyre në Natyrisht unë flas në emër të gjithë deputetëve, por s'mund të flas për asgjë përderisa s'kemi marrëveshje. Po duhet parë se çfarë është marrëveshja. Më pas t'ja drejtojmë këtë marrëveshje eventuale, nëse ka marrëveshje, organeve partijake dhe deputetëve të partive. Kjo ndodh dyanshëm. Përderisa s'ka marrëveshje, s'mund të flasim as për pranim e as për refuzim sepse s'kemi ende marrëveshje. Pra ende nuk jemi në fazën që kemi thënë sot këtu arrit marrëveshje e tani të shohim sa është realizueshme kjo marrëveshje. Nuk jemi në atë fazë, na duhet kohë matutje, po përpiqemi me vullnet mirë që të arrijmë në një gjendje të tillë. Besoj që sa më parë më mirë, ende nuk e kemi caktuar, i dham kohë njëri tjetrit të
diskutojmë e vazhdojmë tutje me përpjekje. Gjatë Biçiku, a jeni të gatshëm të kalkuloni me poste? Për shembull, herën e kaluar zoti kryeministër, zoti Kurti tha që ja u jap postin kryeparlamentarit. Disa ministri, juve zëvendës kryeministër, ministër e kështu me radhë. A janë me kalkulime këto dhe Jo, nëse bëjmë një analizë të situatës, ju keni thënë që presidenti është parën të merren një vesh, sepse kjo na çoi në zgjedhje. Po. Tani LDK-ja insiston që Vjosa të jetë kandidate, Kurti thotë që duhet një figurë unifikuese, apo shkojnë drejt zgjedhjeve? E garantuar, nëse s'bëjmë asgjë, nëse s'bëjmë asgjë dhe s'mirëmi vetë, gjëja vetëm e garantuar është që afati kohor konsumohet dhe zgjedhjet me automatizëm shkaktohen. Përpjekja jonë është të shmangim zgjedhjet e ardhshme sepse s'kemi çfarë t'i arsjetohemi njerëzve tonë, popullit Kosovës. 4 palë zgjedhje për një vit të gjysmë vërtet është çmenduri politike. Nuk kemi folur për emrat përveçëm, nuk po flasim për poste individuale, ende nuk kemi arritur konsensus rreth parimeve, po i diskutojmë, po i shtrojmë në mënyrë shumë konstruktive dhe besoj që kjo është etapi i parë. Vërtet kisha pasur dëshirë të flasim më tepër në këtë rrethon, po për hir të mbarvajtjes së diskutimeve, i lut për mirëkuptim dhe me kohë do të japim dhe informacionet e të mëzëshme sa që ka diçka të re. Ju faleminderit gjithëve e punë të mbarë.